Përshëndetje miq. Mirëseherë dhe të në kanalin tim në YouTube Pasion Kuzhine. Në recetën e ditës së sotme do përgatisim marmalat fiku pa sheqer. Të shumë ta kanë qenë reagimet tuaja dhe komentet sigurisht në recetën e kaluar marmalat fiku me sheqer. Unë sot do ta sjell në një version tjetër që të kenë mundësi ta konsumojnë dhe të smurët me diabet. Pa humbur kohë, pran kam gjithë përbërësi të filloj me përgatitjen. Këtu kam fiq shumë të pjekur, dhe do t'i lëm në ëmbëlsinë e fiqve. I grim në blender. Gjithmonë pjesën fundore të fiqve e shkëpusim e heqim. E mbushim blenderin me ujë, gati 300 ml, dhe e grim. E hedhim në tenxhere, dhe vazhdojmë të grim pjesën tjetër të fiqve. Mund të bëhen dhe pa frulluar, por kërkon një sasi më të madhe ujë dhe kohë më të gjatë zierje. Ndaj unë i frulloj. I vendosim në zjarr, nuk është e rëndësishme masa, pasi nuk do përdoret sheqer. I vendosim në zjarr dhe fillojmë të zjejm për 2 orë, duke e përzier vazhdimisht, sigurisht në zjarr të ulët. Nëse marmalata fillon të lëshoj flluska të mëdha, atëherë ulim më tepër temperaturën, i shtojmë dhe pak ujë. E lëmë të zi në zjarr të ulët pa i vendosur kapakun. Marmalata zjen qetë-qetë, vazhdojmë të heqim shkumën. Sigurisht dhe gjatë saj kohë duhet ta përzijmë. E përzi dhe e lëm të zi në zjarë të urlët. E përzi mirë pasere deri sa të umbasin lëngjet e marmalatës. Një proces i gjatë. Sa po vjen masa po bëhet edhe më e plot, por ende nuk e ka marrë shkëlqimin që merr marmalata e fikut. Dojmë zirjen deri sa të umbasin lëngjet edhe pak. Thash edhe në fillim është një proces që zgjat disa orë. Bëjmë dhe zirje për të vajtur në masën e duhur. Vazhdojmë zirjen. Sigurisht duke përzierë pasere. Marmalatën të zjente për 5-6 orë, sigurisht duke përzier pasere. Ka marmalata në këtë moment është gati, e kuptojmë që është gati sepse ka humbur të gjitha lëngjet dhe kur kalojmë lugën sipër merr këtë shkëlqimin që shikoni. Në këtë moment e largojmë nga zjarri dhe me njerë kështu të nxehtë si e kemi do mbushim vazot e qelqit. Si e kemi marmalatën të nxehtë e vendosim në për vazo qelqi, sigurisht të sterilizuara më parë. Këtë duhet të jenë patjetër të rinj, i filetojmë dhe i kthejmë me kapakun poshtë deri në momentin sa vazot të ftohen plotësisht. Shumë mbushim dhe vazon tjetër. Pak nga reçeli do t'a lëmë për të konsumuar dhe në momentin që ftohet, të tregojmë konsistencën e tij.
Toftohen dhe takohemi sërish. E la marmalatën toftohi plotësisht. Kapakët janë vakumuar. I vëm dhe etiketën e paketimit të dim çfarë kemi. I lën marmalatën të cilën e lam në tas për të parë konsistencën e saj, është në këtë gjendje. Këtu receta jon përfundon. Receta e ditës së sotme, marmalatë pa sheqer dhe për sot përfundoi. Është një marmalatë e plotë, e lidhur, sigurisht është edhe ëmbël, ka ëmbëlsi natyrore dhe është e përshtatshme edhe për diabetikët. Në përgatitje sigurisht duhet të përqendrohesh sepse rrezikojmë të na digjet nga momenti në moment dhe kërkon shumë orë përgatitje. Është një marmalatë që rron për një kohë të gjatë, vetëm në momentin kur i hapet kapaku duhet mbajtur në frigorifer. Përfundon. Faleminderit që më ndiqni.